Rozana Radi dhe Danja kanë bërë së fundmi një bisedë për marrëdhënien e Gjestit dhe Egli Takos. Rozana i tha Danjës se Egli do të rikthehet me Gjestin dhe ditën që do dalin secili do jetë në punë të vet. Ai s'është në Terezi, nuk është kërkuar. Tani mori gërshërën dhe pret kutia. Gjesti nuk ka folur deri në momentin që ka ardhur Egli në shtëpi. Nuk ka folur në prime. Ka filluar të flasë kur opinionistët i thash pasi iku Egli që ka mbaruar loja jote. Tani i është afruar kësaj gocës. Ai thot kjo më uli mua, më ka nxjerrë keq jashtë. Unë i them nuk të ka nxjerrë keq, ty ka nxjerrë veten. Ndërkohë kjo ka për të rikthyer me të deri ditën që do dali, kur të dali secili në punë të vet. Ai ka thënë unë kur jam ande i ri gjithë ditën në studio, tha Rozana.